Profesor Hoxhaj, sipas raporteve të organizatave ndërkombëtare, korrupsioni vazhdon të mbetet problem në Shqipëri. Ju e keni studiuar këtë dukuri për Shqipërinë dhe për Ballkanin. A mendoni se ka ndryshim gjendja dhe çfarë duhet bëhet më tej? Çështja e korrupsionit, sidomos një në demokracitë hibrike, ashtu siç është Shqipëria dhe një pjesë e madhe e Ballkanit perëndimor, është në përmasa goxha të përhapura. Po përsa i përket specifikisht në Shqipëri, institucionet tona akoma dhe ende nuk janë përforcuar për ta luftuar korrupsionin. Sa ka ndihmuar reforma në drejtësi për ta luftuar këtë dukuri? Reforma në drejtësi deri tani ka dhënë disa indikime pozitive dhe ka krijuar deri diku një klim që ka një farë ndryshimi, duke qenë sepse gjyqtarët që kanë nështruar procesit të vettingut, pothuajse gjysma, nuk janë më pjesë e asaj, dhe kjo tregon pozitivisht që është duke u luftuar. Mirë po, përsa i përket qytetarve në nivel të ullët, akoma vazhdon një fenomen duke parë edhe neve në disa raste që si ju dhe media ju e ka raportuar përsa i përket korrupsionit për shembull në fushën e mjekësisë. Por duhet i lëmë akoma dhe pa kohë institucioneve që të ngrihen që reforma në drejtësi ka parashtruar, dhe testi më i madh i tyre do jetë nëse do shkojnë për korrupsion në nivelin e lartë. Disa analistë thonë se procesi i reformës në drejtësi është i rëndësishëm, por kam përshtypjen se nuk shkon aq sa duhet përderisa nuk shtrihet tek elitat politike. Cili është mendimi juaj për këtë? Unë atë doja ta lidhja me faktin që duhet të krijohet një klimë llogaridhënie dhe jo gjithçka është vetëm thjesht në reformë apo në ligj. Sa duket institucionet aktuale akoma rezistojnë për sa i përket që të luftojnë korrupsionin në nivele të larta. Mirpo nëse nuk do ndodhi në një afat të gjatë, kjo do ketë një impakt negativ për sa i përket procesit ton për në BE-s. Për sa i takon reformave, a mendoni ju se ka një hendek mes kuadrit ligjor, miratimit një kuadrit ligjor dhe zbatimit të këtyre reformave? Besoj se ky është një nga problemi më të madh që neve kemi që mbas rënies së komunizmit, ku neve kemi kaluar shumë ligje që neve deri diku i trajtojmë si detyra shtëpie që na jep BE-ja, po pa e vrashur mendjen për sa i përket për të aplikuar këto ligje dhe prandaj dhe po të shikosh edhe kushtet që BE-ja na ka vendosur sidomos në 3-4 vitet e fundit janë për të zbatuar këto ligje dhe kjo është sfida më e madhe që duhet të zbatohet. Po për tek kësaj duhet të krijohet edhe një klim që neve ta ndjekim shtetin ligjor dhe ta ndjekim rregullat që parashtrojnë. Si do ta përshkruani situatën e demokracisë në Shqipëri? Siç thatë ju, Shqipëria ngelet ende një vend hibrid për sa i takon demokracisë dhe sipas Freedom House është ende pjesërisht e lirë. Demokracia e Shqipërisë, nëse e shikon për studim, të duket sikur në letra është goxha demokratike. Mirpo, vazhdon të jetë si që edhe Freedom House e ka cituar dhe raportet e tjera që një vend në tranzicion, për arsye sepse praktikat e demokracisë janë akoma në një nivel jo të konsoliduar. Nëse që po e shikoj, domthonë kur vinë fushata zgjedhore duhet të jetë një fest e demokracisë, që neve zgjedhim një palë ose një palë tjetër, por po ta shikosh tek neve është goxha frikë dhe është me goxha ankth, se si do ndodhi. Dhe kjo ka të bëj me shumë arsye, po një nga ato është që neve nuk kemi pjekur akoma institucione dhe akoma partit nuk e shikojnë që janë pjesë e një demokracie dhe që ato japin një kontribut. Po mirë po e trajtojnë si ku Shqipëria është deri diku prona e tyre dhe njëra palë do t'ja marrë i palës tjetër. Polarizimi në Shqipëri është theksuar tashmë para zgjedhjeve, duke pasur parasysh partitë kryesore që duan të tërheqin elektoratin e tyre. Si do ta gjykonit ju ose si do të komentonit për këtë lloj fryme polarizimi në Shqipëri? Nuk është as pak e shëndetshme. E kuptoj pse bëhet, sepse bëhet për të mobilizuar bazën,
ose dhe ata të, që nuk janë edhe aq aktiv të mobilizohen, dhe kjo është deri diku një strategji. Mirë po, nuk është aq shumë e shëndetshme sepse heq vëmendjen nga temat që neve duhet të diskutojmë, si për shembull e ardhmja jonë me BE-n, çfarë do ndodhi me tregtin, apo çfarë do ndodhi me arsimin, shëndetësin, edhe kështu me radhë, edhe ky polarizim i tepërt heq fokusin nga problemet reale që neve kemi, apo heq edhe fokusin qoftë edhe për të diskutuar programet që këto partit kanë. Profesor Hoxha, ju faleminderit për intervistën. Ju falenderit edhe unë, juroj më të mirat.